Master, në Berat, në qendrën e vaksinimit masiv, kemi filluar me gjyshrit dhe gjyshe tashmë prej disa ditësh. Në total janë vaksinuar më shumë se 3000. Përshëndetje, thoni. Përshëndetje. I përgjigjesh mi, të dhënë Zoti jetë shëndetë dhe. Faleminderit. Jetë shëndetë dhe Zoti. Sot do të mbërrim në shifrën e 100.000 vaksinime vetëm tek grupmosha e plus 70 vjeçarëve. Ndërkohë që përgatitemi nga nesër të vaksinojmë policinë dhe jemi gazetarë. Shumë mirë. Bravo të qof. Kur nga dyrtoja. Shumë mirë. Bravo. Të dhanë jetë shëndet Zoti. Me Tiranën, pastaj shtrihemi në gjithë Shqipërinë dhe gjithashtu edhe të gazetarëve të terrenit. Kryesisht ne po ndjekim planin e vaksinimit të kombinuar, pra në grupet e riskut ku futeshin ata të shërbimeve kritike, pra personat që punojnë në shërbimet kritike, janë dhe këto dy kategori, të cilat vijojnë pra me vaksinimin duke filluar nga nesër për policët dhe nga sot në drek me gazetarët dhe operatorët e terrenit. Dhe sigurisht pastaj vijojmë me të moshuarit sipas planit ton të vaksinimit. Dua ta përsëris që të mos bjerë askush viktimë hienave dhe kukuvajkave. Vaksina e ardhur nga Turqia e kompanisë kineze Sinovac është një vaksinë e super suksesshme e cila faktikisht Turqin o e nëzirë për ditë më shpejt nga tuneli pandemis, e cila është vaksina që kanë preferuar vëndet e pasurat të linjes mesme dhe të gjitha kurorat mbretërore të asaj zone kanë marë këtë vaksin, e cila bëhet në shumë shtete dhe fakti që nuk ka hyrë në Bashkimin Evropian nuk ka lidhje me eficiencën e vaksinës, por ka lidhje me çështje të një natyre tjetër që ne nuk na interesojnë dhe nuk na prekin, pasi ne na intereson të nxjerrim urgjent nga tuneli popullin shqiptar dhe të nxjerrim sa më shpejt nga gjithë kjo kohë e gjatë ankthi dhe pasigurie, gjyshi dhe gjyshet, ata me smundje kronike, grupet e riskut dhe të gjithë popullsinë. Kështu që nesër, siç tha ministria, fillojmë efektivet e policisë. Do të bëjmë siç është plani i kombinuar edhe për gazetarët e terrenit dhe ndërkohë po bëjmë gati listat për stafet e shërbimeve hoteliere për sezonin, si dhe për të gjitha punojësit dhe për gjithë punojësit e fabrikave material porosisë.